d'accord. Ti e shtjo, po nuk po moj, nuk është e drejt kjo. E me këqyro lol, nuk ka punë e mjadë, me qipje dhe me qarkullu, edhe me qipje dhe me qarkullu. Që, ketë këtu, kush ka po po veç po këqyrin, që shme nga shvizu personalen time. Aron, që të ma kja të që të ma bërë mu? Nuk po ta qes, nuk e ko menën me ta që të dhabë, do me t'kallë zumë pse? Qepse, ma si vish po interesu është adit, pse nuk ka punë e jam ja kuk, qepse, që? A, ma bre, që to bre, mos e prek, bre, me nëzirë këmë gjithë. Po, a, ma, ty në cu, kesh të rëndë. Jo, nuk pe prek. Qa është kjo? Kjo është skript për psikologi, për psikologiste, e gjeta që t'y pini studentit, me nëzirë gjeta lirma, për 50 euro e mora, e është, është për... E, a nuk pas në kalzu në ty, a? Jo, më është që është pas ka kalzu të nuk të kumë kalzu, a? Jo, a, dhe që Folë dhe Saran, qka është më... Pa që laja, a du është me logiku pa, kur të një shesisat, dhe registroj fakultetin e kogë e kogë e të psikologjist, për psikologjin fakultet privat, e kjo është skripta për provim pranus që unë e po mësoj tash, a fatë mahnes? Fakultetin për psikologjin privat, a? Psikologi privat, a psikologi, a psikologi, normal si se ketë psikologi, po fakulteti është privat, është i mirë, këse nuk ka si palive si një të sa që që shkore. Shumir, shumir, Saran, halal, ty, ty të kovë, bravo, ty qyshe, që kjo s'm kallove që ka është. Ka dal, ka dal, kjo është skripta për provim pranus, që unë të aspjegoj, a, i gati, që, psikologia është shkenca e cila merret me, merret me, Ka dalë bërë se qëto ka të një këtë gjithë që këpë, që këpë më përzirë. Po, se që e mujë me thonë njërë logike, është shkenca e cila merët me studimin e trurit të njeriut, po ashtu merët me mendimet e ti, pastaj me ëndrat mbare, se ka ëndrat të ndryshme të ti që ishe, me mendimet e ti të psikologjike, po... Po, mirë dita. Merët pastaj... Po, merët me një njeri i cili kur të rritë taj njeri, se qëfar tipi do të bëhet taj njeri, sepse ka tipa të ndryshme, ko Po, ja për shambull, kemi radhitur. Në një kemi tipa level, në në dy janë ata tipat, abdime që janë diqështi ma bajata, si ma... Pasta kemi tipa në tre. Tipat në tre, edhe këta janë, si... E, Saran, a keni diçka pe tipave si fylla që janë për shambull, si ministri? Po, po, ka edhe si tipa, po, po, pasaj kemi tipa në nënkatër tipa gjeloza, si Agjavni e Dorani, po, pasaj, po, psikologia merret me atë njeri, se kur është i vogël, pasaj, kur të rritet a njeri, se qëfar tipi do të bëhet, a do të bëhet tip më serios, tip më gjeloz, apo ndoshta tip edhe flegmantian, tip më këndirë. Saran, kretë qëto që pjë thuti janë qëto mrena së ty në faqeve të atë. Shumë mirë, Saran, edhe ti si njerë, kretë që to i kemë su pej qëtu i ta, po, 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 o, apeshe, unë gati po thuaj se të gjitha pidi, ne se unë tash këmë shku në studime për mi mësu halë, ma mirë që mu bo kretë aden, po, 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 mirë, po, pidi, ja. E, me hipnotizu ti aden? Po, po, jo nuk kam psikologi, sa e dyre. Po, bre, Saran, me psikologi është, aden, në shtaskaro me pane për filma, aden, aj psikologu që ti hapë sy të këqyre, aden, se... Po kok, pëse a bash psikolog është taj që hipnozën, a? Hipnotizën, hipnozën. Po de? Hipnotizën. Po? Po bash psikolog është taj, a ke pa që të këshyrë. Po? Të këshyrë si në sy, ti që nuk levit kur gjo dhe ti të blok të bjenë, si ti që të këshyrë. Edhe bëna e qatë pa qëtë me ty, mani. Jo, di, me siguri që di, po, veqën adin, halon nuk e di që di, po e di, do ti thëras mendjes. Më shtrit po të presin. O, mërdita, urdhroni komodito unë aty, pran... Qënjer, ma të syza. A gjavne, nuk po moj mo, nuk po moj, pisa po e të mëne, jëmë të qitë pje, unë jëmë të qarkullu, për qitë pje qarkullu, nuk po moj mi bo krejt vetë. Pse ashtu? Ku jënë urhani, Nita? Nita në fakultet, dhe urhani ka shkute linda.
Mir, nu rec, haide, haide, pună vina ta, dimule, de gai pun se. Agea, ne, tipăm două, că nu pămă îndăgean de nu pămă cuptan. Une potan, ce, ne, me këshur hale hal, që kemi qit pije, nuk o pune e mja heqë dhe të gjithë e dim. Nën dy, edhe me dashtu ne mi qit pije, që dashtu i kejnë varet, a du ne mi qit pije, a zdu mi qit pije, po hajde që bezojnë apo du mi qit pije, edhe me dashtu mi qit pije, nuk moj, se ma shumë si qysa e pijeve për mungojnë, edhe nuk për moj. Për mungojnë pije? Po. Nein? Në pije jë mullë, po pije sot dush, a gjavë një. Shep, pije është ullë, pije ka sa dush, a di ka i punës luta. Po, e pika në ne. Pika në ne? Qa është pika në ne? Që nuk o pune e mja heq. Oj, qik, më së më pike, më së më shpiktu, po ga i punës e së puno, më shtë i të popresim. Që jo? Qonka. Mirë dita, urdhënoni. Hajde, breor. Aha. Qa bështë, jërzua? Tu në tu, jem arë tu në tu. Alla, një vëndokë është si e rretë, mësë të karrikush. Pa, qëfar i rretë i lëshonë, po është zotë. A, të paska redi kusha? O, jo bre, qëfar të redi, qëfar të e këpallit i poshë, zotë. Një kërë kaloj, eronë grupë në këto grupa tona që jënë, edhe më ka bo helaqë. Po, prapë, shëtë kërë, e përdo me blja automobil këra, unë e gjallë ti me blej kërë, jo kur një kërës. O, babë. A jetu, ti pëmdo këtë speshani, sanë. Une jo mi lakti. Ajnë kërë që ukon është i tërti. Ta kisha pasu në kërën tem, aj shkon i lakti. Në fakt, kërë ti e... A, po kuptonti ajo? O, nisoj është ajo, nisoj. Prapë se prapë ti mbetësh i lakti. Shiko, unë përshkoj me taku doktore, si kom një farë punë me to, e ti pastrohu. Lajo pak, lajo atë ftyrë, që shi bo, si vidim. Ku po shkon ti me i asistu e lezit pak, a? Po shkon me asistu pak, si ka do kandid... Që pa gare? Që, ku jeni dhem, qa u bëni? A, një mirë. Po dhom. E ty që ta është tra me ardhë pej matiqanit. Lo! Lo! Do të e kjo kisë, o sa! O sa! O sa! Bravo, kok. Bravo, hajde me të qafi. Hajde, more qafi. Shatë, hajde qafi pak, si të shmu. Të lomba, qafi. Qafi! Shmu. Që, pjet të pruna, nëse ki edhe naj përësi tjetër, naj lis, nëse e ke bo. Lem një e rahat, shkoj të fshinat, lanat, ndreshnat, tani folim, a përshet që je laqim. Shumë, e, Saram, a priton veç pak. Me një që të mrenda objektit edhe me më zavëncu. Po, pritaj. Po, adin qysh, ma vonë t'i s'ka një supermarket, atje? E, bravo, Të zërëve, gjavone, qysh e e mirë? Ti që shi ja ke lujt ish pastora, jo? Ja, më mërrajt qëto pare që i hupa mo, sa s'kam lujta. E pare që ti dashune, qka bune me to? Ajiii, të zagone, ato jenë harrua, ato pare, ti që ase... Mal që t'punë dhe ti t'vala trone ki në kuzhis të me gatua, me bove, djenë të mi qfar tipje, thët me... A mos pitan 5 euro. Nine, e shku ti prapë në basore me lujta, ma garbre, paftyr! E garbre, e garbre. Hej, stopi, më ngonë kësoj një voqë, ote më ngonë, ajo. Shë kë, ama bre skripte, këto ama skripte, mos ma fliq pra të du. Ama skripte në 50 eurove. Shë bre? Cove? Skripte? 50 eurove. A, këto skripte që vinë me mbushet 50-ve. Jo, mëraj, nuk kom dhe mbush, pëse me mbush e vina, a? Nësa, dikëm dhe këtë grunë shantë edhe me telefon, që në... Telefon? Skripte, mbushet 50-ve. Paska, bo, budon! Po, shtrejte, paska, more, Saron, se 3 euro bon kjo, fotokopiume është, plus një fletë mongu e kesh 2,95. E
pa të kopju me anime. Kjo nda që me dit është skript e psikologjis për psikologjiste edhe nuk kushton 3 euro, po kushton 50 euro. Po hajt që mori me konjem të folë që me rveshti Allah i leponzu. Te zjagone bre, a përshim që jetë mpengu ka pëtë laure që shme punu? Veç punati qik, se që, që unë shkova. Që? Arhan, që e bukështu? A ka bre dikosh një farë peshkiri se munal kroni të e asim të zjagone, atër me që? Ik bre, ik, ma ka! Të lëmë ti... A u leo dhe krejta? Jem bre njera, përshqe. Po ki temperatur më në tja, ki temperatur tash? Sarant, gjema një peshkir dikun se s'jom t'u pa. Qeku, për që ato që folëshim pa maherit që ti spjegoj shaloj të tipa, Orhani për shambullo shtip, gjelios i kombinu me nervoz. Që, vish këshyre. Ta bre. A, t'u lëmë. Qysh janë pun të atje mrena të je? Mrena me e s'jom pun kur qysha, pëshesh atësi helloq. Ki ti edhe diçka tjetër për se loqës të lëmë pës po kalëzën. Qelu? Mosu martofsh, nejnë. Mosu martofsh se 150.000 probleme për të bëshin vaki. Se? A bo vaki në isa, no? Ja, bre, s'ka bo vaki ku me ditë se qka, po linda, adin... Orhare, nësë me qëtë dypi energetike. E, nuk është problemi aty, problemi është që i po lypë me shku në Brezovic me shoqe. Po mirë dhe të lumë lene që i këllë në shkën Brezovic me shohë që shakal juve? Po dhe, në shkën gruja në malë në të knaqët, e qka ti s'pe lena? Fanatisti, tim fanatist! Nuk është problemi që une nuk pelio, po problemi është që ajo po lypë me shku 5 ditë në Brezovic. Po, e qka me bone këto, kush me ruj qikën, kush me ruj të erëzën? Erun, që ki gjëkë se erun erëzën, a e normal ti, me ruj erëzën e moj, aha zemrën bile. Po, se speqon qikën të delfinat e motra. Po, lembera atë kokë, pash familjen, ku t'intereson ty a qëjun e të delfinat e baba e ku e lembrat. E, se speqon qikën të delfinat e motra. Se dhe motra vetë po shkon s'ki më Brezovic, vërt, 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 vërt. Ha, që ka në Brezovicër, hanë? Linda, ku je? Qka pën? O, erza, mua, shpirti, babit. E, kësi, Linda, kalëzëm, asë jetit e delfinat e motra jote, a? Tu shku kesh, po erdhen qëto 100.000 fatura erdha me t'i pru, sa rryma, e sa uj, e sa borlogu i shorë me pagu. Po... Edhe ka pe pagu i sa ma shpejt se mu i mja nalë krejt hymjës rrymën që i rrineve. Qka, që kjo uj 7,75 € Sene. Rrym 120 euro. Ka dalë se të tu qikën. Jo, qikë, jo, mjo. E kësi, e ati, a je dhnut halo, që është tu i dhnut, a je nervoz? Nuk jam i dhnut, Orhan, as nervoz, nuk jam as kur gjo. Edhe ka dalë që po harrojnë e sen. Jo, s'harrojnë kur gjatë. Din që ka dashta me thonë une për atë punën e Brezovicës. Ja bojmë di që shkoj një ditë bashka, din une ti e marim qikën. A din që ka punën e Brezovicës po ka për nërë heq. Pasi pes për unë erëzën nuk po shkojmë heq. Po s'mu i shabe, po ani që shtu ishtu. Mos po harrojnë e sen. Kur gjos po harrojnë heq më stanin, këto i mora, i këshyra, mundona me i pagu. Po ti, ku e njës kështu me hygjim, ku pëtë me shku? Po shkoj, Orhan, ku ka me shku? Po shkoj, edhe mësë ma përmen mo, edhe mësë më bë nervoz shumë. Ka dalë bre, po hajtë se shkojmë bashkë, po mësu... Erza, tungë shpirt, tungë, o shpirt, o Erza, loqë, Linda, o... Ja, zotë, unë e kësi temperamenti, s'kun parë. Nije, bre, qka thot nije, temperamenti, karakteri, thuha, doti! Tullum. Ah, ki edhe nëj porosi tjetër se po mdo këtë shketur, o e mramatur për këtë jetë. Se e mramatur, a s'po të me furnizu mua qa? Jo që s'po du, se ja ty jakon, po nuk këtu më shku, të lëmë, qashtu? Po, pse ba, s'po ka shqitja, qka? O e nga të rume o puna, o të lëmë, nuk ka as shqitja edhe s'po pëshkojnë punë të kur që sheqë. Po duhet investim maj malë për me punu edhe në zemë më pak najtamën e njësë. Ani, që po ta qesë një me një herë që duke. Pije, në bofë mirë, që to letë. Ku? E, Linda! Linda! E pas ka arru ku letë. Linda! Linda! Linda!
O, babagim! O, jungo tjeta! Hajde, babagim, si, a nuk jete qikate, Delfina, jo? Jo, valoj, as nërmen se kam. Pa, a shkojmë që atje ullum pak kratu, hajde. Hajde, hajde. Hajde, hajde, qa vole. Baba gjem si, a je mirë, a je lodh, a je për me piti qka? Me pi, Orhan, psa përshit sa që morë kofa? Saron, Sarojka! Mi të ta? Një rakit fort, asit ganës, si të trulla. Një të fort, ma të fort të në qeki, ja? Ani, baba gjem, pak në gjëti ku shekon, ase pësho qiftën e... Orhan, qysh jeni? Mirë. Të shpia? Mirë, jena tonë. Erza, qysh është? Mirë, është qika porritët. Porritët, porritët. E, qika gjyshe. Qka me? Orhana Linda, së është këtu, ha? Jo, valaj, ke këtu, po shkoj të... Falemderit. Shkoj të Delfina, të motra. Orhan. Ha? Êshtë kam vëndër. Po? Jeni burre gru, e të mirat të këqia duhet me ndoha me Lindën. Po, edhe unë e po menoj, babagim që në jetën bashkëshortore, bashkëshortë, duen gjithë qysh me... Ajtër, Hanse, në ashtë aki me punu. Jo, mëre, s'ko me punu, qëfar të aman puna rrim që tu bashkë, bëjmë do lafe. Duhet me punu, Orhan, hec, ti. Ani, babagim, fajnë, veri, ti veç vazhdo, knaqë. Orhan, përë. I që be këto ti esha se... Ti paske shumë palo me heljosht e këtë. Po, ta shumë avone, adim nuk e di shakur, veç kësmet njete kom i hikë sët. Hajt. Ka dalë, ka dalë, ka dalë. Tullum, a të erdhë baba ty po? Baba dyshe. A folje të janë, baba dyshe. Mu dëk një muha betë rame, po të të. I shpi, i shbo ljole, diqka më në keme masil për okolla, është diqa dhe keme thonë vëtë se kuptesha mirë, veç piti është dras. I pas ka kalzu Linda. Qka e ka kalzu bre, qka ka pas mi kalzu? S'po full, ma mirë. Ma mirë, mos fal heq, qka do që t'fall qëti, mos fal, rre. Pa e thash, mos i ka kalzu për Brezovica, na i sam, po, ja, pali, s'po full. Ha, gane! Ha, a folje t'ja! Qitë pune ka mune, qitë... Pas ka arda gimja? Po... Jo, halon, ma t'i qanë... Han! Po shkoj në pifoli a gimi? Shkoj, qeku e ki... Ne, kadar, se dole, po shkoj se pas në rruqat ku let, a mami... Baba gim, që... Se kuletën e kisha pas harruje... Mirdita, Agim! Mirdita, mikatesh, mirë... Mirë është mirë, mikatesh, a gani me... Qysh mërë qaki? Po hec, kry pun tua, hajtë mësë më dëllë, që... Mërë e veqer dha mi folë Agimit? Qka ki, be, Orhan, je bosi të rrët tër... Hajde, goni viznike, hajde u lëzit... Po jo, unë e veqe pata kështu... Ne, po, ani... Që... Agim, qysh jeti? Apo lodhësh, a je mirë, fmitë që shionë, të shpia, këtë rahat. Edo ti paske këthi, mashallah, mashallah, hajde ule që do të knoqë. Jo, Agim nuk kam vakët hiqë, vishë da është ta me dvetë, a mësë më të ndishka me hongër. Valohi, bollu mund jam, po nuk e kam nërme me hongër, hajde njëherë të pim ka një, hajde ule. Jo, baba Agim, adin që është ti porosit diqka, ti pi vazhdo dheri sa të pregaditët ajo që i ka njët me ubuet. Agim, a ta bojnë një specialitet, bre? O, pa në mbregone, vesh kësa here, pa mu, ha? Ani, ma shumë, hajde! I ma shumë, hajde! Hajde, Oooo! Hajde, babësit, hajde! Nik, njësit a kjo, Nik? Njësit u kam gjithë, njësit. Hajde, të turë, shamiko! Të prinë, shamiko, e të boftë mirë. Ullu, porë, zotin, ullu. Ja pas kesh trupa, ka? Miko, sot bohën 10 vjetë që më ka dhe gruja. E unë sa herë përkujtoj, e kam zakon qështë. Si e Agim, a e mirë? Bohët mirë. Hajde, mërë të pim nga një, hajde. Po, Agim, pim, po.
e kam një farë punë, i kam premtu doktorit, një ndimue që aty. Apo kuptan, ta krym që atë punë, ma ndive, punoj me rrim, sa të dush bashkë. O, vallahi, dyte kjanë dhe farë të mira, kokën, hej. Bërë bukra janë, me konkursi kemi zjerë. Doktorit, përdojnë, punëtore, infermiere, në ordinanca, dhe këto dyja te... Dhe për punë në ordinanci, për mire, po e di unë ako. Po, mire! Agim, na punemi që aty porim, pak e nuk vonojemi, ma dhe pime, rime. Ishë mos ki derë se pas ke një punë, fërë të mire. Hej, halal, ju të qovë që besë. Na fatë, hajde të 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 takë. Hajde. Qiko, dhe valë njështu. A, Gim, Gjela është ju zi, po në vishtë është a me të vetu. A me ta bo djekës a jo, se ajo me recept është djekës, po unë muj me bo jo djekës. E, po me bo djekës dhe të qëtë lëmë dhe qëtë. A, ka vak Gjela, hajde të apim nga një. Falë një qëka deshte, di qëka? Nuk deshtëm kur gjo, hajtë mu bim a një, hajtë. E, po fort mire, kishit këtë raki. Që si raki e pime, më na gjëtarët, këtë dalim gjëti. Mi ka teshe, atë pa ta kalzu, për qyshe pa ta vëro, atë thion me i sy, atë thion e egrë. E qatë sy, baba jem Rahmet past, 14 vjetë për para kish pas qërë. Qërë? E, të turë, shamik. Të pritë, shamiko, të pritë, shamik. E, mashallah, mashallah. Mi ka tesh, dollu mi bidh me gjujt lepra, me shok të mi. E ja u kishim qitë redhe një tre leprave, qatë mas leprave. Kjaf, kjuf, kjaf, kjuf, kjaf, kjuf. Kur pa prit e pa kujtu, prit do ka qubave. Një zonjë shtirë, uuuu, e të bëjë prrohë, e të go. Qka me po, a i thiu i egrë me i sy. E dë bohë nga gati me gjujt, këqyri shok, dja këshin pas bat, ka këshra njënis, këshra tjetëri. E ti nëllë, une, që bljëp, qatë synin tjetër, e coftën tukë. Bravo, ke bravo. Që dhët vjetë jam pa gru. Qështë të bohën dhe vjetë që më ka dhe gruja. Shtirë, shtirë. 3 euro. Falem deri, dakno. Pëllon. Ha? Ky baba e dyshi. Ko të za një farë mirakli esh. Se nishi. Po për të qështë edhe një farë stili si unik, si në veti. Qëfar pisa jeni, o zot. Pisa bre, pisa, o ti, djash. A për shenje që njeri jo pit, lojle, dras është. Mirë dita, Orhan. Mirë dita. Shpresoj që kjo letër e imja do të gjej shëndosh e mirë. Ta një dhe gjësë që fa do të të them. Dhe nëse pyet përse, ta dirë se përgjigjen e ke në kokën të ndë. Rrugës e avanturizmit që je futur ti, unë nuk mund ta përbaloj më. Kështu që, unë më mirë është, dhe thë, jo, kështu që, unë më mirë ta haroj këtë dashuri, dhe të ndojmë nga ti, dhe të ndoj rrugën nga ti. Dhe e bre, pashtë dhëtin, që ka mërë vla kjo letër? Qa kjo letër? Qa kjo letër? Kjo letër që në ka ndarje? Dhe të bërë një farë si dashuri me, si me stop, dhe që dhe... Qfar stopi dhe mos hapali dhe e poshë zotin, hej, kush i ka qumër e vlo këtë letra, kush a qka? E ka qumë, linda, grej, otet, kalon, të lumë, pshht. Po nuk ka faj, nuk ka faj, marrë du të me tartë, të lumë, avanturistik, të lumë. Ajde, mësë më lëvë, poshë zotin, të lumë, valë ma shuj. Nuk përshuj, se kja dhe me neuropsikiatri spjegot shumi, se ty, pasi që kërje kon foshi fëmi, t'kallon nona jote, t'ashti e kja ato si traum dhe si malkem, dhe t'ashti ti një jetën tënde t'apshme, kitë femnat kanë me t'lon. Mirdita Orhan, mirdita. Shpresoj që kjo letër e imja do të të gjej shëndosh e mirë. Tani, dëgjo se qëfar do të them. Edhe nëse pyet pse, ta dish që përgjigjen e ke në kokën tënde. Rrugës e avanturizmit që ju ke fut ti,
unë nuk mund ta përballoj. Kështu që më mirë që unë të haroj këtë dashuri, të ndohem nga ti dhe të vazhdoj rrugën time e ti tënden. Kjo do të na çliront të dy nga përplasjet e përditshme që i kemi. Kështu që ti, më mirë vazhdo me ato femrat e tua që po i ndrëm për çdo ditë dhe mua më haro. Orhan, ta dish që prej sot e tutje unë nuk jam më e jotja dhe çdo gjë në mesmeje e te e ka përfunduar. Jam tu. Mirë. Po pse? T'lutem, mos më trazo më kur. Ku për mu Erza? Linda, jo Erza të lojë. Do t'i kipajet, aventurist, gjeloz, flegmantik. Bo, që se qonë, se kopë për kush. Ku? Normal që se kopë, normal, s'ka më që ka me t'u përgjit, se ajo më së miri t'u ka përgjit, se ajo edhe me neuropsikiatri spjegot shumë mirë që dikush, më së miri përgjitet me shpreje të shkruarit gojore. Shukatu be posht, lumin zot shukatu, posht, zotin shuj. Këshur të motra. Të motra e më të këshur, s'pe ka. Një që nuk i qka me këshur aty, ajo dhe motra është trashëgimiste e njejt me mendime dhe me paraqykime të njejta. Posh zotin bre shukatu, posh zotin ali. Shihe ti qfar taktike kanë ngrot. Nuk ta ka thonë, po ta ka lonë. Shkërume, ishe kur gjo heq, veç e ladhe shkoj, hajde e zanë. Po logjik, se ajo nuk ka dashur të ballafaqohet me te dhe ka vendosur që më nuk ka dashur të frekuentoj më me këtë paloqo. Se ajo martesa mas pari është e ndërtuar në besim të ndërsjell dhe mirë kuptim, pa paraftyrime me likësi që sjellin deri në keq kuptime të dobëta. Ja, kjo është ajo. Ndëmboj shte me ma përsërit, veç edhe i herë, që to që je the, Saron, ty bërës dëvyr fakulteti i psikologjisë, me të vërtit. Se, që e ka të më thonë? Po ti, Saron, s'ki nevoj me shku në fakultet si studente. Ti rapë që antën e si profesorish. 10, 20 orë në ditë me imë, suma të në zonëca. E, më startë mërzi edhe nda që me ditë unë e bashkë qatë vene, kom të rezervum se ma ka premtu profesor Nazmiju. Nazmiju? A, formi Nazmin po. Ok, të fajet bre unë i komo, o zët. O, të lëm, mu konë si ti. Që s'jam, pa pa thëm mu konë thash. Thash. E kësha bu gajle me babën e lindës, e ajnë të bënë me ta. Pa që shu të bënë me gajle me ta, jetu e pa që është lëllë, që shpo njeri me njeri lëllë. E, ola, të jedin. Besa mire ki me provu pak. Hajde, zonër, hajde ta pip ga një, hajde. Ba, gjim. Une erda me, qysh me thonë, edhe me dveti qka nashta. Linder, mas e ke po? Desim se, shka i ka ndodh. Jo, kur jo. Kur gjo nuk i ka ndodhë, unë veç helbet, thash, mës ta kaloni, ne i porosi, mës t'ka thonë diqka për mu, jo? Jo, valoj, pse a i ke bona i sena? Zotin arru, të ne më bona i sena, saj. Vesh, baba, gjem, une, baba, po tut na pak, po thëm, helbet, mës mu ka i dhnu pak. Le, boran, sër i dhnu në pajtojnë grat, hajde, mës boj gajle, vesh, mës desin, hajde këzuar. Këzuar, babagi më në po thome dhe një sen, po tut na ma ka shkru edhe një letër, e natë letër shkru i ke që unë da prej me. Po do një mu da? Jo pasha zotin babagi më në s'po du mu da. Unë nuk mu du mu da, unë e bilejëm, unë e maraklin ato sen e kom qef, edhe kur i këshyri film atë sen e kom marak edhe tërcit na kur bashku e njerëzit e kom qef njerëzit mu bashku e zene, po ajo është du dashme. Leoran, se paske prish punën krejt, sigurisht i paske bon ajsen e po do një mu do. Jo, valaj, baba, gjem, une kur gjo, une veç kom qef me u bo bashkë edhe kit në rejbu këtë sen. Pasha zotin Orhano, veç jam zonë të pisët, se te ka ardhë momenti me dollë unë t'in me i danë. Orhan, agjem. Agjem, a të bibre me hongër që tash? Jo, bregune, e se po vi, e po hama dje bashkë në kuzhinë.
Unë si jam bërë shumë, dhe qko? Joj, vallohi, të kështru me vratë i kanë sa. Jo, zotin arrujt, babagje me vratë kërka, njo, veç mirë ju boft, mirë ju boft. Ajë, djo, lehem se unë të e gjaj momentin e pa dal me i dan, nuk e lom. Nuk e lom, dalim, mirë ju boft. Hajtë. Alo, hanë minë që shushje, për hajër numrin, hanë minë që apriton me shku deri të dera jam atjena, atë dera je, bravo, bravo, se je ka erun, halal të koft, hanë minë që, këshure ba është linda aty, se fort të kam duhet, a nuk është, a? Po, ani, minë që, ani, hajtë me të mira, hajtë se i kom që është do punë të mija, hajtë mos më lëtë, thar. Baba! Më falë dhe shpak. Hajde, ullu. Falë një ljem. Po du me t'kallë t'u diqka me rëndësi shumë. Falë dhe mu. Ba, po më do këtë që Linda është nda prej me. Qka? Qysh? Qa i pas ke bo grusë? Po kur gja, si pun bo hopë, ba. Kur gja, a? E, po për qëta. Ba, veç u ardhë, ma ka pru një letër, ma kalon banak në letër shkrujke, orhan jem da prej te e, edhe qaq, edhe thira, te motrave, te delfina spekop, veta e spekop, edhe hana mingjën e thira, s'ka kur gjë. Po qysh, pse, a nuk po tregon ku ka shkua, ndoj sen tjetëra? O, kur gjë nuk po tregon, ajo veç është të menu që unë e kom themna tjera, që aty është, ajo... Qka? E këmë ditë, e këmë ditë që ti vrapon mas meçkave tjera, e grull e qikën të shpia ki. Po le mëre qëfar meçka, qka e ka folë, s'ko mune meçka tjera. Jo, unë pas në pravë. Eh, për ty nuk e ti. Qëma dhërë? Ba, une po t'kallëzoj shumë sinqeresht, une e du Lindën, e du Erzën, e du... Qëtë, shiko, ta shkom kjo agimi atin. E flasim me Lindën e bindi me kthej, merem e verdiqysh veç në shkoj që kjo agimi. Une edhe agimi ti këmë kallëzu. Hajde. Po. E qka thaj? Ej, tha grat, her i dhnon, her pajton, her... Mire ka pos, mire ka pos. Gjede buka. Oh, hajde kone. Takal, takal. E kone. Gjizuar. Hajde. Ju, bre. O, që më ka dik. E më ka përvlu krejt gonën, bre. O, e dirë. Edhe ka një. O, sa dush gone. Se ty qefin s'ta prishi. O, kryte, fej, valohja, s'ta prishi kur. A, më fëm, dikur s'pë ma prish qefin. Eks. Në s'pë na bot, shumë se dhe buk. O, qëfar buke gune, po graj. Koha kem? Gune? U, hapë! Ja, kërkas është. A, të lumë, ka e njës. Po, shkoj në kushinë dheri të baba gjemë, mos po. Rujë për dhe veret. Jufë! O, hajde, vëmër, e djoli jemë, e futë. Valla, bash si futbole! Vec pak babagim ngok me, se Linda. Qka mërë u bu me Lindën? Atë ka ikë qëtë! Ti ka ikë ruja! Mërë mu më ka dekret! E su bo nëmi! O, no, nuk jo mune në këto dajre t'juve posh zotin, po kalëzëmni qka me bo, a mundeni me mdihmu diqka, ka farilaci, ba. O, problemin tanë, edhe temin mazmiri e zgjëm, rakia! Ani, babagim, flasim ne her tjetër se ko ke pak... Qka kamrë ke pak? Pit rotë, që? Gjës jëm pi, shka kam u pi, ta shë të dje, edhe banu goti së nëmër të zotit, onë të sot në mejdan. Magar!
A, të lum. Shkova, shatë. Ka, të lum bace. Po shkoj, me dek, po shkoj. Saran. Ajtë rrushe ma sprejta që to këqyrë. Linda! Bre! Linda! I gjori. Bash i gjori. Se dhe nas vetë ka njështë, Linda! Saran. Që t'ma një? Të nëzitë kjo bash nëzitë, ta më nëzitë pashkumë. Një të ganës që t'ma. Omletë, ha? Era, ki... Kua ma e forta? Ja. Qatë gjëtë, qatë? Kur gjë sotu me e të skokës? Ani, ani, na imve që kjo nuk është arsye për degenerime. Saran, normal, që t'ja njërët edhe më s'fol, që t'ma edhe mu, një? E ti nuk pa ta qes. Pse, s'po ma qetë shë mu? Se ti fen. Po ta thej kryp, Saran, që t'ma një, ma shpejt, për. Ani, unë e ta qes edhe kjo letë mbetet të ndërgjegjen dhe përgjegjen të ndë. Shuj, dhe. Tjetërë, Zarot. Një mërë. Dhe ty, a? Hajtë mërë, se për pje dhe onë një, që delë këve. Zarjusha, mos jeni të pim diska tjetër, a? Jo, kur shumë. Asë për mu, jo. Atërë, pra, doktor, kumëtoj ju ditën e rezultateva, datën, a, kura? Pas për di, bravni. Qka po thoni ju, qika? Nesër e rëmë për nesër? Ndo që për sonte, ma vonë, ordinantës. Jo, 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 sonte. E diçka, nesë ju telefonon doktori, e ju kumëton rezultatin, i shkolla pranoni, ha? E ta shpoqojnë. Avni, apo rëntja? Jo, adhëm, po vi, këmi ku jem agimi, ka pi shumë, apo shë bu të lovik të, shkojmë të tiri në amelit. Apo e që, hajde, po, hajde. Edhe ka një. Ta për të ndzejka. A, për të... Kusht të ndau prej taje. Kusht të mbushim e dhe. Nisë nisë kom ec. Të lumin e lagruja. Mu? E të më spi. E të më spi. Mi, lagru në zemë. Qera dhe Saron da po kong. I shantë dhe mu. Mu shku në pare, parët edhe... Pa, kam gja. Që? Me dit ku abikime të është. Po që dhe që, qka kështu thonë në Zaron, që thash? Be diqyr se, si diqyr be si pom shkohet si për pjet bre? Qysh po me dhe shkohet, qysh po shkohet Zaron si për pjet? Ti, diqyr si me trup, si me mendje, si diqyr si për pjet bre pom shkohet kokve? Hajde kësuar, hajde, hajde. Hajde kësuar. Qardo. Shkaj si për pjetë të shumë. Hajde kësuar. As po qëtë ka kjo me ka pa. Hajde kjo. Hajde. Kuk. Ejo kuk. Ashka. Kuk. O kuk. Mite sodit.
Turki! Ej, qa ka bot mëre vla këto? Ha, këta kanë shku për pjet. Ku kanë shku këta? Për pjet. Ej, që në mëre, hej! Nuk qënë, nuk qënë, dhe një se këta kanë shku për pjet të loma e gjete lindën. Jo, se gjeta lindën kur kona im. Ku e ke lyp? Gjithë ka! Tullum! No, e shkove edhe ti për vje, për pjetë. Zotit, pa ljoftë. Orhan? Linga? Edhe rakisja ke nisa? Jo, po, kërë. Kesh veç t'u i marë pak erë puna që me u shliru. Qa kanë ata? Ej, qa kanë mërë ashtu a kanë deka? Jenë pijë, Linë, jenë pijë në rotë, kanë shku për pjetë. Ku jeti deri tash? Ku ke, deri shtash kesh me delfinën të një shoqe e vetë me pi qaj. Edhe u ktheva se kom harru kuletën, pse kishe? Qaj, a? E, qomre kjo? Kjo është letër që po shkruan që ti pëndash prej meja, ti ja pëndash prej meja. Po këto mërë ta kom që, as vjashet date na, këto ta kom që para se mu martu. Që përzishe me atë jehonën. Linda. Ej, ku? Ani Linë mos më zgërdin se jom ka kupi, unë e ku mendu që ju ardhë. Po, gjë është e tashtit. O, zërë, tashtë të marë Peruja, shumë interesant, shumë interesant. Hej, paramenu që 3 vjetë o pështjel në përposta. Po, pra, o pështjel në përposta, se posta të qashtu jo në veç ti më skesh se bom kup. O, zemre e me. Lili, qëfar zemre, mo, po. Se që ti të shoklo? Ki babën a gjem është qaty në kushin? Babën a gjem qaty, baba a gjem në Vareza, sot është për vjetori nanës, shkon botë qyk. Po, ganja i pas ka qelë pro do Vareza private, që aty mërë është të qyë, konën bashkë qyë kjenë bu. Qka? Qyë kjenë bu, që? Orhan? Apo dalim me i danë që tashë? Zeli Orhan? Këtu!